fort lumturi, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit, thëriste i gjithë populli duke pritur Jesuin të futej branda qytetit të Davidit, qytetit të shenjtë të Jeruzalemit. Hosana, hosana në më të lartat, thëret populli me entuziazm, sepse patën parë dhe dëgjuar që një i vdekur që dergjej në varë prej 4 ditësh ishte ngjallur. Duke besuar tashmë se Mesia me një pushtet politik i cili do t'i çlironte ata nga robëria romake kishte ardhur. Veç se kjo nuk do të ishte një luftë njerëzore, por një luftë frymore. Krishti erdhi të luftoj jo me romakët, por me djallin dhe vdekjen, që e ka pushtetin tek mëkati. A i erdhi për të vendosur paqen midis Perëndis dhe njeriut. A i erdhi për të vendosur mbretërin e dashuris, që do të përqafoj të gjithë, ju denjtë edhe paganët. Ata që thërisnin hosana, hosana i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit, pas pak ditësh të njëjtit njerëz do të thërisnin kryqëzoje, kryqëzoje atë. Këta janë zërat që përfaqësojnë qenjen tonë njerëzore. Të mistershme janë ndjenjat e njeriut, të cilat jo shpeshherë përcaktojnë besimin e ti. Ashtu si thotë dhe profeti Isaia, ky popull më nderon me buzë, por zemra e ti është largë meje. Këtë vargë të marrë nga profeti Isaia e përmendë edhe Krishti duke ju drejtuar farisejve dhe skribërve që kishin ardhur tek ai. Krishti na vërteton me anë të ngjalljes së Lazarit se ka fuqi dhe pushtet mbi vdekjen. Lazari kishte 4 ditë që dergjej në varë. Trupi i tij kishte filluar të prishej. Por Krishti e thërret Lazarin të dalë jashtë i lidhur me shpërgenjë për t'i vërtetuar popullit të tij se Mesia që ata prishnin kishte ardhur, dhe ashtu siç e profetizuan edhe profetët, të porulur por të lavdishëm, ashtu si na e përshkruan dhe himnografi në himnet e mbrëmësores. Nga zëllohu o Adame dhe Ev, tok me profetët, ja të konziton Zoti për t'ju rithirur me anë të pësimit të ti. Mbrekullia e ngjalljes Lazarit u shfaq si një siguri nga Krishti tek nxënësit përpara pësimit të tij, për të kuptuar se megjithse vuan dhe vdes, ende ai është Zoti dhe fitimtari i vdekjes. Ngjallja e Lazarit është një garanci që mbart kuptim të thellë. Ajo lidhet në mënyrë mistike me ngjalljen e vetë Krishtit, është si profeci në veprim dhe në të njëjtën kohë parashikon ngjalljen e të gjithë të drejtëve në ditën e fundit. Lazari është fryti i parë i shpëtuar nga ripërtëritja e botës. Me ngjalljen e Lazarit vdekja fillon të dridhet. Krishti fiton në duelin midis jetës dhe vdekjes, që na jepë çelësin për të hyrë në misterin liturgjikë të Pashkës. E shtuna e Lazarit zbulon armikun e përbashkët që është vdekja, ndërsa e diela e dafinave lajmëron fitoren e mbretërisë së Perëndisë. Turma të mëdha njerëzish të moshave të ndryshme, të cilit mbanin degët e palmave në duart e tyre,
dhe kishin shtruar rrobat që të kalonin mbi to i ipur në një pulisht gomare, mbreti lavdis, thërisnin dhe brohorisnin. I bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Hosana. Kështu edhe ne sot mbajmë në duar tona degët e dafinave për të vërtetuar dhe shpallur se Krishti është me të vërtet mbreti lavdis, Perëndi i vërtet prej Perëndie të vërtet. Duke mbajtur këto degë fitoreje në duar tona, të mos harrojmë e të kujtojmë që ndonse me buzë shpallim dhe deklarojmë lavdin e Krishtit, ta tregojmë dhe në jetën tonë se jemi pasues të Krishtit, si në kryq, ashtu edhe në lavdi. Degët e dafinave janë simboli i gëzimit dhe i kremtimit. Judenjtë ishin mësuar të mirëprisnin njerëzit e rangjeve të larta me të tilla nderime. Prandaj edhe turma e mblodhë në portat e qytetit me degë dafinash në përduar dhe mirëpritën Zotin e hipur në një pulisht si një triumfues mbi vdekjen. Me degë dafinash në duar, edhe ne sot të pohojmë atë si Zot dhe mbretë të jetës sonë. Mbretëria e Perëndis tashmë ka filluar, që nga dita e pagëzimit tonë dhe jemi bërë qytetar të saj, duke premtuar për të bërë besnik. Kur ne marim nga duart e priftit degët e dafinave, ne ripërtërim betimin tonë për para mbretit, duke pohuar se jetojmë në mbretërinë e ti dhe çdo gjë në jetën tonë i përket vetëm Krishtit. Me anë të tufave dhe dafinave, tregojmë gatishmërin tonë ta ndjekim atë në rrugën e sakrificës së ti. Prandaj të dashurit e mi, pranimi i sakrificës dhe i vetmohimit është e vetmja rrugë për në mbretërinë e Perëndis. Duke mbajtur degët e dafinave dhe duke kënduar himne për Zotin, ne tashmë bëhemi një zë dhe gjykojmi së bashku me turmën që bërtiste dhe ndodhej në Jerusalem. Sepse është i njëjti zë që i thëret Krishtit Hosana. Zë i cili pas pak ditësh më vonë do të thërasë, kryqëzoje, kryqëzojeni atë. Por çfarë ndodh me ne? Qenia njerëzore është e dobët. Njeriu të rriqet nga plogështia e ti, nga shoqëria materialiste e konsumatore që na rrethon, duke haruar qëllimin kryesor që është bashkimi me Perëndin. Të rriturit që prisnin Krishtin të hynte në Jeruzalem, menduan fillimisht se vinte t'i shpëtonte nga pushteti romak. Por kur nuk gjetën atë që prisnin, pra mbretin tokësor, çlirimtarin e tyre ata thirrën kryqëzoje. Në ndryshim nga fëmijët e vegjël, të cilët e pritën Krishtin pas një lloj interesi të largët, pas një mendim përfitimi apo fuqie tokësore, dhe u plotësua kështu profecia e profetit Zakaria që thot: nga goja e fëmijëve dhe foshnjëve që pinë gji do të ngre lavdi. Krishti e shen ndryshe entuziazmin e turmës. Krishti qan. Përse qan Krishti? Qanë se sheh si Perëndi thellësin e zemrës së njeriut. Sheh përtej të sotshmes dhe të ardhmesh. Ndaj si të krishterë, duhet të kemi ndjenja të qëndrueshme, besim të drejt për Jesuin, ashtu si na mëson dhe vetë kisha jon e shenjtë ortodokse. Jo vetëm me buzë dhe me mendje të kemi besim të drejt, por dhe zemra jonë të ketë ndjenja të pastra për Krijuesin. Me zemër t'i themi ati, të dua o Krisht, me zemër dhe mendje le të ecim drejt Krishtit për të takuar atë. A i vjen
për të marë përsiper mëkate tona. Edhe ne, si fëmijët, le të brorasim, hosana. Edhe kur të tjere të thonë, kryqëzojeni, kryqëzojeni atë, ne sërishtë le të brorasim dhe thrasim, hosana. Sot, kisha jonë e shenjtë, na fut në javën e pësimeve vullnetare të Zotit dhe shpëtimtarit ton Isu Krisht. Na sjell të dielën e dafinave si një ngjarje mesianike. Ashtu si turma e njerëzve thëriste, hosana i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit, kështu edhe ne të brorasim duke mbajtur në duar degët e dafinave dhe të ecim gjatë javës së madhe për të arritur në kryqëzimin e Krishtit, duke thënë jo më kryqëzojeni, kryqëzojeni, por kujtona o Zot në mbretërin tënde dhe shfaqna dhe ngjalljen tënde të shenjtë. Le të kremtojmë pësimet e Krishtit jo më formalisht, por duke marrë pjesë dhe duke u bashkuar në to, duke nxjerrë mësime brenda tyre, që të ngjallemi e të lavdërohemi bashkë me Krishtin, Zotin tonë. Amin.